Rreth 30 km larg qytetit të Prishtinës gjendet fshati Prapashtic. Në këtë fshat, rreth 100 vite më parë, saktësisht me 11 janar 1921, ka ndodhur një nga masakrat më të mëdha në Kosovë, ku brenda 24 orëve ushtria dhe gjendarmeria serbe kishin vrarë mbi 1500 shqiptar të gjitha moshave. Kjo masakër deri sot është lënë harresë, madje edhe varret për shumicën prej të vrarëve nuk dihet se ku janë. Për ta kujtuar këtë masakër, Komuna e Prishtinës ka planifikuar që të vendosë një lapidar për kujtimor për të rënët. Përurimi i vënjes së themelit të këtij lapidari u bë dje, kurse pati edhe shumë kundërshtime nga banorët lidhur me lokacionin e caktuar nga komuna. Sipas Latif Aliut, banori i këtij fshati, banorët e fshatit Prapashtic kanë shprehur dëshirë që ky lapidar të vendoset në vendin e shkollës së vjetër, ku qytetarët kishin vendosur të falin edhe tokë për këtë lapidar. Por sipas tij, në fund ishte bërë kërkesë Isa Mustafës që të falte 4 ari tokë që gjenden në hyrje të fshatit. Aliu ka thënë se ai vend nuk është i përshtatshëm për vënien e lapidarit, pasi duhet të pritet mali. Aliu gjithashtu shtoi se kanë bërë kërkesë te kryetari Shpend Ahmeti dhe nënkryetari Selim Pacolli që lapidarit të vendoset te shkolla vjetër, por kjo sipas tij nuk është marrë parasysh. Lidhur me këtë, banorët kanë nënshkruar edhe një peticion në shenjë kundërshtimi. Vendosja këtij lapidari komunës do i kushtoj 175.000 euro. Një banori këtij fshati tha se në plan për vendosje të lapidarit ka qenë prona përballë asaj ku është vendje, por që pronari nuk e ka lëshuar. Madje ai tha se komuna ka rënë në atë pronë pa dijen e pronarit. Çfarë që ku rrmi atë? Ka fillu. Okay. Unë e thira pronarin, të kësë asha, jo ke liru tokën, të tha ju, orë tani ka thonë ishte pejtushit. Një ka bënë i tha, kush ja ka liru isa, të një pronë të isës marane. Një banor tjetër e konfirmoj se themeli ku është vendje, është pronë e Isa Mustafës cilin e ka falur për vënjen e lapidarit. Eja, është e vërtej që të truna të është vendos tash është Isa Mustafës? Është e vërtejt, edhe kjo është e vërtejt. Saksesht nuk di me tregu për këtë punë. Unë e veq e di që Isa Mustafa, apo loj Isës Mustafa, e di që ka thonë që përsa i përket tukës që është e jemja, unë për këtë punë më i me dhonë tukë për me vendosat lapidar. Pse jem njerës të kondër, nuk e di. E prona që është përbal atë që kishen e destinime një farë forme, përbal atë ku është hedhë dhe ju tja. A është pytë prënari asaj tukë? A e kam pytë, a e kam thonë për shambull atë janë afrojt tukës? Ja. Për më shumë, apetin, nuk kam ne farë informacioni më shumë. E ku është prënari i tokës aty për bala, a jetën këto ajë? E prënari i tokës është, tashtet ajo tokë shqit, u blej, kush e ka blej, nuk e di, është prënari i ri. Kallzo.com ka kontaktuar me kreun e LDK-s Isa Mustafa. Ajë për Kallzo.com ka thënë se prona është e djemve të ti, të cilët e kanë ofruar aty për komunën pa kompenzim. Kallzo.com ka dërguar pyetje edhe në komunën e Prishtinës, se përse nuk është marrë parasysh kërkesa e banorëve që lapidari të ngritet në oborrin e shkollës, ose nëse i kanë kërkuar dikujt tjetër që të lëshojnë pronën, por deri në momentin e publikimit nuk kemi marrë ndonjë përgjigje.